Ky zotëri me një kurajo të jashtëzakonshme nxjerr në treg këtë projekt dhe pa marrë mendimin e askujt e zëvendëson me projekt e Ballkanit hapur, projekt absolut i hegemonisë serbe në rajon dhe influencës ruse në rajon. Pas 30 vitesh pritshmërie të shqiptarëve për t'u vendosur aty ku e kanë vendin si komb i vokacionit perëndimor, nuk thuhet më si 30 vite më parë se nuk kemi as lindje as perëndim, por thuhet se edhe sot do ta konsiderojmë iniciativën e presidentit Macron nga pozitat e Ballkanit të hapur.